Lënda Gjushipe, klasa e 8. Tema, imazhet poetike dhe kaligrama, ndryshimet gjatë kthimit të ligjëratës së drejtë në të shtrejtë. Nxënësi shkruan poezi me efekte tingullore ose grafike duke përdorur imagjinatën. Zbaton vargun, rimën dhe figuracionin artistik. Vlerëson poezin më të bukur, mbështetur elementet e mësipërme. Dallon në një tekst ligjëratat e drejta nga të shtrejta. Nxjerr vetë rregullat e kthimit të ligjëratës së drejtë në të shtrejtë, kthen një ligjëratë të drejtë në të shtrejtë duke ndjekur rregullat. Kujtojmë. Metrin ose masën, vargje të rregullta me një numër të caktuar rrokësh, 8, 10, 12 rrokëshe. Llojet e vargjeve, vargu i shkurtër, i gjatë, i lirë, me rimë. Llojet e rimave, AB, AB, rime kryqëzuar, AA, BB, rime puthur, AB, BA, rim e përmbyllur. Llojet e strofave, me 2 vargje, me 3 vargje, me 4 vargje. Figurat letrare, metafora, epiteti, krahasimi e të tjerë. Imazhet poetike dhe kaligrama. Nëse mësoni të vëzhgoni gjërat, do të zbuloni se edhe në ato më të zakonshmet mund të gjeni motive poetike. Shembull për këtë janë poezitë e Palaceskit apo të Apollinerit. Poeti francez Apollineri është një nga autorët më me ndikim në letërsinë moderne në shekullin e 20. Në vëllimin e tij poetik Kaligrama, ai trajton dy tema të gëshetuara me njëra tjetrën: dashurinë dhe luftën. Por ky vëllim ushqua veçanërisht për format e teknikat e reja dhe novatore. Vetë titulli i vëllimit tregon teknikën e re që përdor Apollineri. Ai bashkon kaligrafin, artin e të shkruarit bukur, me ideogramën kineze, shenjën shkrimore që shprej një ide. Fjalët rrokje dhe tingujt organizohen nga ana tipografike dhe hidhen në letër në atë mënyrë që të formojnë një poezi pikturale ku forma shpreh thelbin e ides, pra të mesazhit. Detyrë, shkruani një poezi të ngjashme me kaligramat e faqes 122, zemra dhe pasqyra. Kalojmë në temën e dytë, ndryshimet gjatë kthimit të ligjëratës së drejtë në të shtrejtë. Zënës, ju dini të dalloni ligjëratën e drejtë nga e shtrejta, dhe sot do të trajtojmë se ku ligjërata e drejtë kthehet në të shtrejtë, ndodhin këto ndryshime. Pjesa lajmëruese dhe pjesa përmendëse bëhen si fjali të një periudhe. Pjesa lajmëruese kalon si fjali kryesore, ndërsa pjesa përmendëse kalon si fjali të varur. Këto lidhen me listat se që. Ligjërata e drejtë. Ajo tha, ky libër më pëlqen shumë. Ligjërata e drejtë. Ajo tha se ai libër i pëlqente shumë. Veta e përimrave vetor e pronor si dhe veta e foljeve ndryshojnë ligjëratën. Është drejtë sipas vetës së folësit. Ligjërata e drejtë, ajo tha, motra ime është mësuese. Unë thashë, motra ime është mësuese. Ligjërata e drejtë, ajo tha se motra e saj ishte mësuese. Unë thashë se motra ime ishte mësuese. Zakonisht kohët e foljeve në fjalit e ligjëratës së shtrejt korespondojnë. Koha e tashme, koha e pakryer e kryer dhe koha e kryer e thjesht, me kohën e pakryer dhe mëse të kryer. Koha e ardhme, me kohën e ardhme të së shkuarës. Vazdojmë ligjërata e drejt. Atëherë Perëndimi thiri yllin e mëngjesit dhe i tha për fajin e madh që ke bërë të dënoj që në shekuj të dalësh vetëm në mëngjes e të shpallës si lajmëtar i shenjtë ardhjen e diellit të zjartë në tokën e bukur. Ndërsa në ligjëratën e shtrejtë bën, atëherë Perëndia thiri yllin e mëngjesit dhe i tha se për fajin e madh që kishte bërë e dënonte që në shekuj të dilte vetëm në mëngjes e të shpallte si lajmëtar i shenjtë ardhjen e diellit të zjartë në tokën e bukur. Foljet e mënyrës urdhërore, dëshirore, kthehen në lidhore. Ligjërata e drejtë, Skënderbeu përgjigj lëreni të shkoj, dalsh me sukses e uruan prindrit.
Ligjërata është drejt, Skënderbeu u përgjit që ta linin të shkonte, prindrit e uruan të tilte me sukses. Fjalët ky, kjo, këtu, kështu, që tregojnë afërsi, këmbejnë në ligjëratën e shtrejt përkatësish me fjalët përgjese, ai, ajo, aty, andej, ashtu, që tregojnë largësi. Ligjërata e drejt, ka ndonjë hotel këtu pranë, pyeti pas pak. Ajo tha, ky libër më pëlqen shumë. Ç'është kjo gjuhë? Kishte thënë ai duke mos i besuar veshve. Shpothua kështu, i tha i ati. Në ligjëratën e shtrejt, pas pak pyeti nëse kishte ndonjë hotel aty pranë. Ajo tha se ai libër i pëlqente shumë. Ai, duke mos u besuar veshëve, kishte thënë se ç'ishte ajo gjuhë. I ati tha se ç'po thoshte ashtu. Kujdes, kthimi në ligjëratë të shdrejtë i përshëndetjeve, urimeve e të tjerë në mjaft raste është i pamundur. Të keqen hall aty, i thoshte teksa e shihte sa ishte rritur. Largë qoftë, përshpëriste ajo me vete. Të lumë të dora e vogël e përgëzoni shikuesit. Detyr ushtrimet në faqen 289. Ju faleminderit.